Shkolla e mesme profesionale kombëtare Beqir Çela në Durrës ka mirë pritur një aktivitet trajnues traditor me nxënës maturant pranë kësaj shkolle. Aktivitet ky i organizuar nga Fondacioni Partnerët Shqipëri me mbështetjen e ambasadës amerikane në Tiranë dhe Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Ky aktivitet zhvillohet në kuadër të projektit Sipërmarrësit e Rinj Shqiptar, i cili sipas drejtores së Fondacionit Partnerët Shqipëri Juliana Hoxha synon të mbështesë nxënësit e shkollave profesionale Beqir Çela në Durrës dhe Harry Fulc në Tiranë të zhvillojnë aftësitë dhe shpirtin e tyre sipërmarrës, të krijojnë dhe zhvillojnë idetë e tyre të biznesit. Ky kamp synon që të ketë një vlerë të shtuar duke synuar zhvillimin aftësive të menaxhimit të biznesit. Që nga si të krijohet një kompani, ata kanë ardhur me disa ide të para produktesh në këtë trajnim dhe si pjesë e tij në këto 3 ditë neve do të mundsojmë që ata të kristalizojnë këto produkte, të dalim gjithë elementet e ti me një plan biznesi, me çmimin për produktin, me planin e marketingut. Dhe në fund të 3 ditëve neve do të kemi një panel biznesmenësh nga qyteti Durrësit, në Tiranë, respektivisht nga qyteti Tiranës, të cilët do të zgjedhin idet më të mira, të cilët vinë nga këto grupe të rinj, ata kanë bërë ndërkohë grupet e tyre. Në këtë mënyrë, neve synojmë që vetëm t'japim, të zhvillojmë aftësit konkrete për t'i mundësuar këtyre të rinjve që mbarojnë shkollim profesional të jenë të suksesshëm në treg, por t'i japim atyre edhe një mundësi e cila sot është pothuajse e pamundur për të materializuar këto ide të tyre. Idet të cilat do të rezultojnë më të mirat nga kampet e biznesit do të prezantohen në një konkurs me qëllim sigurimin e financimit nga bizneset lokale dhe ndërtimin e marrëdhënieve për ngritjen e bizneseve të suksesshme nga idet fituese.